Ju jeni dritat që valët e radios e bartin përpara. Një frymëzim për popullin, një shëmbëlltyrë ideale. Ju duam ushtarë gazari. Në zemër të valëve që tingëllojnë shpresë, qëndron Edita me shpirtin plot besë. Jo veç zë, por frymë që ndriton nga e shuan dhimbje. Një nënë, një mike, një udhëheqëse që prek çdo ndjenjë. Me buzëqeshje fjalë që si rreze ndriçojnë, ajo dhe ekipi i saj shpirtin na e shërojnë. Teuta e guximshme, me shpirt të bardhë si drita, Merita që përçan errësirë me zemër sa një botë, Denizi me ritmin e energjisë që frymëzon, Kushtimi që me zë të qetë paqe dhuron, Vali me mendimin e kthjellët që qetësi sjell, Trimi që me kamerën e tij çdo ditë jep një dritë të re në shpirt, të gjithë bashkë, një skuadër si rrezet në agim, na bëjnë të besojmë në mirësi, në ndryshim. Radar nuk është thjesht emision, por frymë dhe zemër. Një ushtar, një ushtri e pa armë, që dashurinë e shpërndan përherë. Ne ushtarët e tuaj, gjithmonë në vijën e parë. Fjalë, me mbështetje, me mirënjohje pa kufi e pa ndarë. Faleminderit komandante për çdo ditë që na prek, për çdo lot që e kthen në buzëqeshje e çdo heshtje që zë bëhet. Ju jeni dritat që valët e radios e bartin një frymëzim për popullin, një shëmbëlltyrë ideale. Ju duam ushtarë gazari. Më falni për emocionin. Dhe ti mo je një dritë që na rrezon. Po më se sa fillova emisionin. Na e ke nxitë edhe jetën, edhe çdo gjë në jetën tonë. Këto shyqyr që të kena. Të duam me ditë. Ferri unë me ushtrinë që e kam, a e din se mund t'i bëj ball çdo njeri që mundet me mendu se uh, ose provon me m'bo dam, qa që me fort me juve, sa nuk i shoh fare. E di se kam mëngjes një grup njerëzve që kërkush s'e ka dhe ja dal. Çfarë do forme? Ashtu është. Mirënjohëse. Jam shumë mirënjohëse Ferri, faleminderit shumë. Një dorë për të gjithë, të gjithë për një dorë. Shumë faleminderit. Të vlerësoj shumë, shumë, shumë. Thank you. Të përqafi shumë, moj! Edhe unë e ti, Dita. Kaloni një ditë sa ma të mbarë. Faleminderit shumë.